se cili po mendon diçka për vete dhe pastaj po dalin ato fa lajme të çuditshme, njerëz po friksohen. Sot çka është me rëndësi, sot çka është me rëndësi që shtetar duhet me kuptuar dhe është thon qindra herë që energjia elektrike është rrit në botë. Çmimi i saj na ka pas një eksplodim që nuk është pa asnjëherë më parë. Problemet makropolitike, problemet Covidit, problemet pandemis, e të tjera, e të tjera. Dhe më thonë, Kosova nuk ka marrë pjesë, as nuk ka mundësi edhe me dash me marrë pjesë në këtë problematik botërore të çmimit të energjisë. Për fat keq, si shtet i varfër edhe i dopt, e kemi përjetuar shumë rënd këto, sepse ka ndodhur një sër, si më thonë, problemesh të ndryshme, edhe tani këtu mujna me point fingers, shumë të si cili. Problemi i parë që ka ndodhë ramja e blokut termocentralit, që aty është nështë ta mirë me bisedu që ka që ishtë tek, pse bashkë qatë herë, a ju nalë dikujna na i tender, a ju nalë dikujna na i puna, që ndodhë. Po dhe këtu e në konspirative, pikresht. Po thëmë që janë të vërteta, po mujnë me qërë. E para, dhe më dhonë, kjo është problemi që ka ndodhë në kek, pse ka ra bloku bashkë qatë herë, e dyta, pse edhe pse pat gjenerim prej këtyne me erë që ullëshun qindra megavat edhe solare, prap rras, si vjet kemi prodhu ma pak rrymë se vitin e kalum. Do, si vjet prodhimi në djetor, ka qenë ma jollë se vitin e kalum në djetor, që edhe kjo pak e qëtishme. Kombinimi ke këtyne gjanave na ka prunë me një pikë që na me taksat, të cilat mujna me i përdor për me ndërtu shkolla dhe spitali, infrastruktur, po do të me blerë rrymë, sepse prodhimin e kena ma të ullë se shpenzimin. Është qytetarë të me këtu kjo është shumë e thjeshtë, nuk është diçka qaqë rocket science që është po bëtë këto. Tri mundësi që i tha kryeministri Kurti që të vërteta janë, edhe këto nuk janë mundësi që ai po i zbulon ose po thotë diçka të mirë ose të keqe, është me kursy rrymë, sepse po duhet prapë se prapë na me i pagu, edhe na nuk kena kulturë të kursimit të rrymës. E dyta, me e pagu me pare të taksave, që prapjën pare qytetarëve, edhe e treta është me rritë çmimin e rrymës. Tash çmimi rritëm nuk ka çare pa rritë, sepse edhe rritja e çmimit të energjisë nuk është qashtu e thjeshtë që është dikush qohet më ngjas edhe thot për rritje çmimin. Është një procedurë, ta e din më mirë se unë e ke këtu, për me zërëje, zërëje apë ndryshë është të pamvarën, më menë që nga ta është i thujnë a zërëje në kontrolën qeveria, atërë në për e upin. Së pashë pamvarën, se e qënë shumica për e vëndorën. Po, me gjitha ta është të pamvarën, është binde, ja, nëse thujnë a që sështë. Letra është të pamvarën. Jo, në letra është... E pavorën është po përgjim shtetin e pare, edhe kje kosht i pavorën, po në zyrtarë... Tradicionalisht shumica zyrtarë, vjen kënë zyrtarë të partia. Kërë është e fjeshtë. A hynë një parti, i ka që... Bukuria e të... Emën e kohë, Erman, emën e kohë të pavorë. Institucion një pavorë. Kështë një pavorë që raportën kuvendin. Kështë ka zgjedh? E ka zgjedh politika deputet në da, dhe nuk ka po se gjonat e tila e në pavara. Dhe më thonë, mëste prekim qatë sen që shumë ndishme për një shtetë demokratik edhe... Mëste prekim partitë, se na mujna mëste prekë gjithë ditë. Po vesh na do të me shkut më të regu poplit që qaj është e pavara, më për dryshat e na të përmua betë për një anarki. Jo, po që për shumë, së drejtori Kekut është zyrtori për energji i vetë vendosjes, ka qenë. A mujna me thonë që Keku është i pavara? Sot e u takoj Kurti, drejtori në AKP-s, që është zyrtari për minjera i vetë vendosjes. A mujna me thonë që është institucion i pavarë? Përbesu në nuk jam zadhenë se vetë vendosjes, po... Jo, jo, në si logikën e demokracisë, besu, dhe vëdhës mi thonë, thëtë po, unë e di, po... Ty kem të folë për zërej. Jo, në rekë, po zërej është një të logikë. Se kush është, se kuj zërejës, ka qenë të vëqë më stëfë... Se ka qenë këntari vëtë vendosjes? Kush? Kuj zërejës? Jo, se gja, se di kush është. Okej, tash logika që më thotë Ermali është e saktë, nëse thojmë se ZRE-ja i raporton kuvendit, jemi të saktë. Po, nëse thojmë që ZRE-n gjithë i kanë pas, janë konantor të partive politike që kanë hyrë, shumica jo të gjithë, pra edhe kjo është e saktë, po ashtu, po vazhdoj. E vërtet, të më thonë, për me nësi për sëtarën është me kuptuat ato që e spjegun shumë mirë parafolësit e mi. Kesko e ka kriju planin se qka ka me ndodhë në vitin e arshëm, ose sa shpenzime ka me i pasë. Edhe këto jenë pak ma të komplikume për këtë emision, sepse ka shumë numra aty zhëtë mi analizut, sa i ka humbje transmision, sa i ka këto, sa i ka pak rogat, sa i ka në shpenzime të operacionale, edhe i ka dojnë një numër, sa ke 450 milion, e 40 milion, e ka kalkulu sa mundët me
shit me marë pare, sepse kesko edin konzumin, keko edin prodhimin, ka ndalë 300 e diçka milion, edhe po munguj 100 e diçka milion. Personalisht si qytetar kisha pas që me ditë ku kanë mri ata të sta numra, se edhe pse ke artikullin në 20 e diçka faqe, po nuk e bashmirë, po më duket e sqaru me ketë ku i kanë marë sa numra, a jenë bazu me bloku në rritël shumë, a jenë bazu me investimet e reja në energji tri për treshme, a jenë bazu... Me energjin e nominuar që operatorët ja qojnë. Po veç është këgja variabile kjo, dhe mundet me levizë. Çka kishim bërë çmimin më